Ju përshëndesim edhe pushimet këndshme. Faleminderit gjithashtu. Respekt, kaloni mirë. Me të mira. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, prej nga të kemi? Prej Vitinjes. Vitinjes, pse je San Ferizaj? Dolu më shëtit. Ok, në rregull. Ndërun kam shpërblem nga Click Mobile dhe në Cosmetics, nëse ti edhe dashura jote na i bëni follow. Pra, ti në Click Mobile e dashura në Cosmetics. Dëgjuse dhe një gjallë për vetulla Top Face. A mundeni më nai bë follow? S'kam numër të Kosovës, më të kallzu drejt. Por e kam po. Ç'është çfarë? Kse telefoni? Çfarë arsye ka telefon? Po e kena më të sojë dije, zoj. Okej, okay, rritë të sociale, e ki? E kena be, po s'kam internet. Okej, okay, unë e talë qoj internetin, për ato më su brengas. Qërë, që s'ko internet? Okej, okay, që unë talë qoj? Ajde, bane. Shku e kodin. Cili është? Këto. E, okej. Okay. Hajde ta shohim. Edhe do është me nëjbo follow në Instagram. Hajde pja boj në follow. Instagram, a? Po. A vesh një profil e keni të dytë? Ja, po se ka nusja telefonin me vete, vesh unë. Okej, okay, në regull, si do që t'jetë, vetëm e një follow, po indojmë dy shpërblime, po bëjmë tolerime okay, kësaj rove. Mundësh, Click Mobile? Okej. Okay. Click. Vetëm një moment. Është profili, por vetëm për kamerën këthe. Okay. Lutna. A, po do me këshyra që? Po, bëj e follow tash. Okej, okay, në regull. Edhe në Cosmetics. Okej, okay, faleminderit. Mund edhe profilin tjetër dohet, për mi morë dy shpërblime. Okej, okay. A, edhe dhe tjetërin. Në Cosmetics. Në me të modhe, a? Shko problem. Cosmetics. Vetëm një moment, është profili por, vetëm letë afrohet kamermoni prap, edhe këtë profil bëje follow. Mund është me botash? Okej, okay, ndërum. Falemi. Ti edhe bashurtja jote, jeni fitues të shpërblimeve nga Click Mobile dhe në Cosmetics. Urna. Faleminderit shumë. Ju përshëndesim edhe pushimet kanë. Faleminderit gjithashtu. Respekt, kaloni mirë. Me të mira.